Termokosi ka marrë mbështetje financiare shtesë për të ngrohur edhe disa lagje tjera në kryeqytet. Kjo u bë e ditur nga zyra e BE-s në Kosovë, kur të mërkurën u diskutua për eficiencën e energjisë. Tashmë jemi duke shikuar mënyra se si ta përmirësojmë tutje sistemin e financimit në shtesë deri në 20 milion euro në këtë projekt. Besoj se disa prej lagjeve në Prishtinë, veçanërisht Kalabria dhe Mati, do të përfitojnë drejt për drejt nga projekti Termokosit. E kryeshefi Termokosi tregoi se sa konsumator kanë aktualisht dhe çka ndikon zbatimi i këtij projekti. Ka dikon 13.500 konsumator, 12.500 janë konsumator të cilët janë privat, ndërsa 1.000 janë lokale afarise dhe institucione publike, po institucione qeveritare. Gjithashtu, kjo ka ndikuar jashtëzakonisht shumë edhe në mbrojtjen e ambientit. Ndërkohë, i pari i kryeqytetit, Shpend Ahmeti, foli për rëndësinë e masave eficiente në ambient dhe ndotjen e tij. Synimi joni kryesor duhet të jetë kogjenerimi, dyfishimi i kapaciteteve të kogjenerimit dhe financimi i zgjerimit të rjetit për të përfshirë dhe natyrisht implementimi i projektit me MCC-n për macit individual. Pjesë e diskutimit ishte edhe drejtori ekzekutiv i divizionit Kosova B, Luigi Meri. Ky tha se kogjenerimi është ndër projektet më të rëndësishme që do të zbatohet deri në vitin 2021.